Dy persona të cilët sulmuan gazetarin e Report Televizion Elvis Sila për shkak të detyrës janë vënë në pranga pasi ishin shpallur në kërkim nga policia e Lezhës. Vet fjalë për Paulin Përgjinin dhe Indrit Amerin. Ngjarja ndodhi në 25 janar ku prej dhunës ra edhe bashortja e gazetarit e Report Televizion Elvis Sila. 45-vjeçari shqiptar Taulan Malaj qelloi rri për vdekje vajzën e tij 16-vjeçare dhe një 51-vjeçar italian. Vajza u godit me thik pasi ndërhyri për të mbrojtur nënën e saj dhe agresionin e të atit. Autori dyshonte se italiani ishte i dashuri i ish-gruas. Një 84-vjeçare humbi jetën në Kuçov pas shpërthimit të bombulës së gazit në banesë. Alie Kosova e paralizuar nuk u arrit të nxirret, ndërkohë nga banesa që u shën nga shpërthimi, ndërsa i plagosur mbeti edhe bashorti. Të tretin vit radhazi në qytetin Bregdetar. Sunimi është që aktivitetet të tilla të ndikojnë në promovimin e mbërtejshëm të turizmit në këtë zonë.